mediat ndër kombëtare janë duke raportuar për një rast të rrallë të ndodhur në Kosovë. Mjekët që operuan për zgjatimin e organeve babain kosovar të tre fëmijëve u trënditën kur zbuluan se fryrja në të vërtetë përmbante një testis dhe një organ gjenital femror. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. 67 vjeçari, i cili kishte lindur vetëm me një testikul, shkoi në spitalin në Kosovë duke u ankuar për ëndje në i që i kishte zgjatur për një dekadë. Kirurgët inspektuan masën 15 me 10 cm vetëm për të zbuluar mitrën, qafën e mitrës, tubin fallopian dhe vezoren, si dhe testikun e tij të munguar, theksohet në raport. Mjekët e diagnostifikuan burrin i cili përndryshe kishte organe gjenitale normale mashkullore me sindromën e kanalit Mullerian persistent, që është një gjendje jashtëzakonisht e rrallë dhe ndodh kur burrat kanë gjithashtu organe riprodhuese femrore pranë organit të tyre mashkullor, shkruan Daily Mail. Rasti është zbuluar në revistën Urology Case Reports nga mjekë që punoj në Universitetin e Prishtinës në Kosovë. Pacienti vuante nga një gung për 10 vite që bëj më e madhe kur ngrije në këmbë ose kolitej, por rafshoj kushtrijej, me gjithat nuk është e qartë nëse aji e kishte pasur gungën që nga lindja. Ndryshe simptomat e gjendjes përfshin testikujt e pasbritur dhe hernijet në nij, por organet femrore zakonisht nuk zbulohen nëse nuk kryet operacioni për të trajtuar masën.